Pas disa sezonesh, kontrati duhet vujeci ka dhënë fund lep të mirës në kampionatin e Letonis duke firmosur në Bulgari. Pasi fitoj titullin kampion me skuadrën e Ventspils, 23 vjeçari ishte një lojtar i lirë pasi i përfundoi kontrata. Pavarësisht insistimit të vazhdueshëm të ish klubit të tij për ta mbajtur dhe ofertave nga skuadrat e Superligës, Bujeci preferoi një kampionat më të fort, duke firmosur me ekipin e OFC Pirin. Klubi në fjalë vitin e kaluar u rendit në vendin e 4-të, prandaj këtë sezon ka synime për të marrë pjesë në Kupat e Europës dhe ky objektiv duket se ka joshur shkondranin. Pasi firmosi kontratën, lojtari është vënë më njëherë në dispozicion të skuadrës, pasi kampionati bulgar ka dy javë që ka nisur. Bujeci konsiderohet si një sulmues potent, ku në 64 ndeshje në Letoni shënoi 23 gola dhe duke dhënë mbi 20 asist. Ai fitoi titullin kampion dhe kupën e Letonisë, duke u bërë pjesë e kampionatit bulgar. Sulmuesi, i cili është një moshë të re, synon të gjitet edhe më lart për të kapur kombëtaren shqiptare. Karriera e Bujecit nisi tek Vllaznia u 10, ku asnjëherë nuk ju besua dhe u transferua tek ATA Velipojës, pasi u refuzua rikthimit te Kuqi Blu të Vllaznisë. Ai u provua në kampionatin letones, ku kaloi testimin. Botej, erdhën edhe sukseset për 23 vjeçarin, i cili u shpall gol shënuesi më i mirë në Letoni, fitoi kampionatin dhe kupën.